Jemi në studio, do të flasim në këtë momente për festivalin ndërkombëtar operistik Marie Kraja, i cili kishte 20 vjetorin këtë vit dhe kur orëzoi mbrëmjen e djeshme fituesen. Ajo është sopranoja nga Armenia, Maria Sardajan, për të vijuar më pas edhe me çmimet e tjera. Çmimin e dytë e fitoi shqiptarja Juana Shtrepi dhe urojtje me sakt me emrin e çmimit të tretë, Seungwo Sun nga Korea e Jugut. Pran me e iftuar në program, drejtori festivalit, Klevis Salia dhe mezzosopranoja Vikena Kamenica. Mirëserdhe dashur, kam kënaqësinë të mirë presë për herë të parë në program. Me gjithë se të kam ftuar disa herë, po ja tani u mbar. Atëherë, e fillojmë nga ti. Shkurtimisht, çka kishte në një të veçantë backstage-i, ajo gjëja që ne nuk e shohim, sepse pa tjetër publiku e ndoqi edhe nga ekrani Top Channel, duke qënë se ne ishim media partner. Normalisht nuk mund të them vetëm backstage-i, sepse duke qenë që isha edhe pjesë e juristë, panelit kryesor, dhe më pas e asaj gjetjes bukur që na ka ndodhur që vjet nga vetë drejtori festivalit Klevisi, presidentja Zana Çela, pse dhe regjizori Redi Treni, që patën gjetjen e tyre, ra në një konkluzion për të bërë ato gjykimet direkt pas çdo performanse. Ku së bashku me Blendi Sale, një mik shumë i mirë i artit ton dhe them të muzikës lirike, kemi realizuar këto gjykime të pas çdo performance të këngëtarëve, por duke qenë që e kisha një punë deri diku të dyzuar, pse mund ta them, sepse ndjeja edhe frymën e jurisë në kërkesat e tyre, në ato çka ata duan të gjejnë kur vinë në kompeticione të mëdhaja të këtij lloji, siç është tashmë Marie Kraja në 20 vitet e saj. Dhe një nga, mund të them, të veçantat që ky festival ka, gjithmonë ka pasur një juri të jashtëzakonshme, gjë që çon kërkesën e vetë artistëve të rinj për të bërë këtë përballje, më pas një pasaportë të bukur artistike që lën e gjithë organizimi që festivali mban deri në shumë detaje estetike që ato në shumicën e rasteve kur futesh në YouTube ose të kërkosh këngëtarët, pse jo i ke këto performanca kaq të kuruara teknikisht. Dhe ajo e backstage që mund të thoja është vërtet komunikimi dhe diskutimet e jurisë në ato darkat e forta të zgjedhjes së finalistëve, të kërkesave të tyre. Bazohet që normalisht kërkonin anën teknike që të ishte perfekt dhe shumë e rëndësishme. Arsyeja, sepse normalisht në një vepër ti nuk del për 3 minuta, ti del për 3 orë. Dhe ajo teknika perfekte që kërkohet në një kompeticion, do të thotë që ti jep sigurinë që ti ndërton një rol. Dhe nga ana tjetër, kërkohet shumë emocioni. Interpretimi ishte shumë i rëndësishëm. Mos harojmë që flasim për vepra teatrale që kanë një dramë, që kanë një fabulë të rëndësishme dhe që kërkohet të ndërtohet ai roli tamam siç bën një aktor. Si teatrit, të fjalës, edhe të filmit, gjithashtu akoma dhe më komplekse dhe shumë madhështore, si që jep opera. Faleminderit, Vikena. Shpjegove me shumë emocion dhe i bërë shumë e bukur sot. Klevis, qëfar kemi historie, sepse atë kemi shumë konkurent, cilat janë historit më të veçanta që ato mbartin? Dhe unë duhet të është se Vikena shumë modeste dhe fletë vetëm për kompeticionin. Në fakt, është misioni saj për të vlerësuar artistët, po për shumull, drejtoresha Arena di Veronës, zonja Cecilia Gazdia, soprano e famshme, dikur sot një nga menaxherët më të fuqishme në botë, gjithë e dinë çfarë është Arena di Verona. Për shumull, i propozoi Vikenës që të bëjë një koncert, ajo pianiste, Vikena, me këngëtar. Që ka lajm, që ka lajm ky Vikena pranoja. Po nuk është era e parë, është një nga koncertet e rutinë që bën Vikena, por të me personalitete të një niveli shumë të lartë. Unë dua të them që këtë vit, edhe vitin e kaluar, jo më kot u zgjodh kjo mënyra e komunikimit të Vikenës me Blendin për ta zbritur pak operën tek publiku që të kuptoj se çfarë realisht ndodh në skenë dhe ta shijoj akoma dhe më shumë. Kështu që besoj misioni është kryer me sukses. Historitë këtë vit kanë qenë shumë prekse, madje në dy momente të festivalit neve patëm edhe lot, sepse dy prej konkurentve, Kolumbiani dhe konkurenti që na profeson të Kolumbinë dhe një nga sopranot italiane, rrëfyen se si muzika klasike, pasioni dhe dëshira në poshtën dy prej sëmundjeve më të rënda, si që ishte leucemia që kishte prekur në, sa po kishte filluar Akademinë e Laskales, a i zbulon që është me leucemi. Dhe më pas, gjithë kurimin e vetë, tashmë është shumë mirë dhe është komplet i shëruar, ja dedikon të muzikës, ja dedikon të këti impenjimit edhe dashurisë madhe që ka për të. Me gjitha të, si rallë ndo një vit,
dua ta them këtë gjë, këtë ditë juria dhe publiku kanë qenë unison. Dhe ndoshta kjo ja lehtësoi pak edhe punën, sepse kur ka kënduar në të dyja netet Maria Sardarian, që është fituesja dhe e çon në Armeni trofeun, unë besoj që është hera e parë që shkon në Armeni trofeu i Marie Krajës, publiku është ngritur në këmbë. Për Joana Shtrepin gjithashtu, edhe për Sëngoj Kimin, në cili ishin të tre automatikisht, sa që edhe ne, nga që isha gjithmonë në regji edhe djemët edhe teknikët edhe super skuadra ime, është okay, këta duhet ta fitojnë. Kishte një energji pozitive si rallë ndonjëherë ky festival, kishte një shkëlqim që për ne që punojmë në backstage edhe ndërtojmë edhe në diskutimet me Ledionin gjatë gjithë kohës që jemi në kontakt për prodhimin e festivalit, se duhet të thënë që Top Channel ka dhe një support jo vetëm si media partner, por edhe bashkëprodhues televiziv. Kështu që këtë vit kishte një shkëlqim çuditërisht i jashtëzakonshëm. Ndoshta ishte prekja prej atje ku është e zonjës Marie, e cila erdhi në skenë, erdhi me duart rrëkitjet, erdhi me përuljen që ne të gjithë bëjmë përpara saj, erdhi me një material shumë të gjatë, të cilin e prezantoi zonja Çela, edhe ka qenë edhe në post festival kur ishim dje duke diskutuar këto elemente dhe duke festuar, kishte një energji pozitive që ka munguar në fakt festivali të tjerë. Ai gjithmonë ka qenë kështu, të jemi të sinqertë. Okay, ka pas, domethënë kanë qenë të ndryshëm. Çdo festival ka qenë, po kjo kishte një emocion, një aureol që jo, ishte vërtet. Dhe publiku ndoqi edhe në ekranin në Top Channel, përveçse në sallën plot. Ju falenderoj vërtet shumë. Dhe për ta mbyllur, ftoj publikun të shijojmë një mbulim që kemi përgatitur me planet e djeshme. Ju falenderoj shumë. Faleminderit ju. Faleminderit. Dhe njëherë muzikat na shoqërojnë në këtë emocion kulminant. Çmimi Marie Kraja, mbretëresha e natës, është një tjetër Maria. Maria. Finally, I can say Faleminderit! Thank you very much.